që nga një shtatori 300 punonjës të konxhensionit turko-kinez të nxjerrjes dhe pasurimit të bakrit në zonën e Pukës janë të papunë. Shkak është vendimi i papritur i kompanisë për pezullimin e aktivitetit me justifikimin e rënies të çmimit të bakrit në bursë. Punonjësit kërkojnë rifillimin e punës në minierën e Munellës dhe në fabrikën e pasurimit të bakrit në Fusharrës. Minatorët thonë se protesta do të përshkallëzohen deri në grevuria. Minatorët e Munellës dhe kreu i bashkimit të sindikatave të pavarura paralajmëruan edhe protesta para kuvendit. Nuk do të ndalemi kur dërsi të plotësojmë kërkesat tona, dërsi të zgjidhim drejtat tona. Do të protestojmë në para parlamentit, do të protestojmë në para Ministrisë Energjetikës, për para kryeministrisë dhe nuk do të largohemi dërsi kërkesat tona. Minira e Munellës që prej vitit 2001 ju dha me koncension kompanisë Beral. Kjo kompani ka marrë leje shfrytëzimi edhe për 5 minira të tjera në Pukë, tek të cilat ende nuk ka filluar punë.